lindën në të njëjtën ditë e në të njëjtin spital, pas 26 vitesh janë gati të martohen. Një çift ka lindur në të njëjtën ditë e në të njëjtin spital, Rana Dashuri, pasi u takuan për herë të parë në ditëlindjen e tyre të 18. Tashmë Shauna Greisi dhe Tom Megeer presin që të martohen. Shauna erdhi në jetë vetëm disa orë dhe metra larg nga shoku i saj i jetës Tom, 26 vite më parë në 22 dhjetor 1992. Pas jetonin shumë pranë njëri tjetrit, çifti nuk u takua asnjëherë deri në vitin 2010. Të dy ishin jashtë duke festuar ditëlindjet e tyre kur një mik për i përbashkët i prezantoi dhe Tomi, i cili punon si inxhinier, Rana dashuri me shikim të parë, pasi Tomi propozoi Shaunës një udhëtim surprizë në Rom, dyshja pritet që të martohet së shpejti. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jetohë shëndetshëm.